tani tek objektivat konkret që janë vendosur nga qeveria, sa të mundshme janë duke parë këtë progress report, duke parë hapat që po bëhen ose edhe që nuk po bëhen në Shqipëri, në gjitha fushat. 2030 është objektivi i arritshëm për ju? Mendoj që është e mundshme, sigurisht që është ambicioze, aq më shumë që dhe në raport përmendet që qeveria shqiptare ka shprehur qëllimin për të mbyllur negociatat deri në 2027-ën. Gjë që e shoh pak të vështirë, por nëse do të ketë një angazhim për anën tonë apo për anën e Bashkimit Evropian. Për anën tonë, sigurisht, ato që përmenda në lidhje me financimet e mëdha që duhen dhe mobilizimi i gjithë administratës që nuk mjafton, do duhen dhe ekspert jashtëm nga sektori privat, nga akademia, shoqëria civile të përfshihen, për të arritur këtë objektiv kaq të afërt. Po ashtu kërkohet dhe një situatë më stabilizuar politike. Nuk mund të ndërmerë reforma të rëndësishme pa pasur një dialog politik funksional në kuvend, apo në institucione të tjera të rëndësishme, po kuvendi është më i rëndësishmi për shkak të funksionit legislativ dhe mbikëqyrës ndaj institucioneve të pavarura, që patjetër kërkon një marrëveshje midis palëve kryesore politike. Kjo na bën të jemi pak skeptik në lidhje me targetin e 2027-s për të përmbyllur të gjithë pjesën e standardeve dhe legjislacionit, por gjithsesi mendoj që është e mundshme nëse do të kemi një organizim të mirë dhe një marrëveshje politike që ta mbështesë gjithë pjesën teknike të procesit. E kuptoj, duke u ndalur te grup kapitut, edhe në raport evidentoi, por dhe ministri Hasane ka thënë intervistë me mua që presim që brenda vitit hapet edhe grup kapitulli i dytë. Është sa pozitive është kjo gjë që bënda një kohë shkutur të hapën dy grup kapitull, apo nuk ka të bëjë me optimizmin hapja e grup kapitullëve dytë? Jo, është gjë pozitive dhe sigurisht që injekton pozitivitet në ritmin e reformave dhe vlerësimin i cili nga Bashkimi Evropian, i cili ka munguar një farë mënyre për shkak dhe të vetos, që kemi ngecur vazhdimisht në vitet e fundit, kemi ngecur shumë nga dalë në hapat procedural procesin, ndërkohë që reformat kanë ecur më mirë nga Shqipëria, janë ndërmarë reformat rëndësishme, zbatimi gjithashtu, dhe nga institucionet të përfshira. Në këtë aspekt shohme pozitivitet për të fituar sa të mundemi nga koha e humbur e bllokimit në vitet e shkuara. E kuptoj. Zotë Gjipali, duke parë atë që ta që duhet një bashkëpunim, një rekordim i gjithë politikës, sa të mundur e shë situatën aktuale, avancimin kësaj agenda? Aktualisht të shof të vështirë, kjo dhe nga eksperienca e viteve të kaluara, ku e di mirë që për para zgjedhjeve nuk kam marrëveshje, përveç se marrëveshje elektorale që shpesh kanë qenë minutës të fundit, por në përgjithësi nuk ka dakordësi për reforma të rëndësishme, se cila parti shikon për të maksimizuar rezultatin në zgjedhjet që vijnë dhe kryesisht synohet drejt polarizimit dhe drejt gjuhës retorikës agresive. Gjë që e pengon, e blokon, e vonon procesin, ka ndodhur dhe e tjera. Sigurisht me shumë mundësi do ndodhi dhe deri në zgjedhjet e vitit të ardhshëm. Por është e rëndësishme që parlamenti i ri më pas të ketë një tjetër qasje drejt procesit integrimit, ku gjithë palët janë dakord, por e rëndësishme është se çfarë vendosin, sa dakord bien me vendimarrjen e tyre, jo vetëm me retorikë. Dhe shpresoj që të kemi një qasje ndryshe dhe një këthim të kulturës, dialogut dhe dakordësis për çështjet madhore të vendit. Zotë Gjipali, dua këto minuta të fundit dalim pak të Kosova. Nuk e di keni pasë mundësi të jeni një syrë progres raportit për Kosovën, gjetjet, dhe sa vështirë rruga e Kosovës për marrjen e statusit të vendit kandidat. Kjo është e çfarë kërkojnë në këtë moment politika në Kosovë. Për ju është e vonuar apo jo ky hap?
Për mendimin tim është e vonuar sigurisht, sepse Kosova ka ecur përpara edhe në mënyrë të njëanshme, siç është çështja e sanksioneve ndaj Rusisë, që në mënyrë të njëanshme Kosova i ka është përputhur 100% me qëndrimin e Bashkimit Evropian, ndërkohë kemi vende si Serbia që nuk është absolutisht në përputhje me qëndrimin e Bashkimit Evropian. Po ashtu përgatitjen, kuadrin legislativ dhe reformat kanë qenë të vazhdueshme që meritojnë të vlerësohen. Por siç e dim Gërçi është politik në dialogun me Serbinë, me hapat që ndërmerren, ngritja asociacionit e tjerë, gjë që pengojnë dhe progresin e bërë në funksion të antarësimit Bashkimin Evropian të kapitujve që do duhet të negociohen. E kuptoj, zotë Gjipali, shumë faleminderit. Ishte kënaqësi të bisedoja me ju. Faleminderit shumë, ju uroj një vim dita sa më të mbarë.